Në dhomat e specializuara në Hag ka filluar të dëgjohet dëshmitari i dytë i zyrës së prokurorit të specializuar në gjykimin ndaj ishkrerëve të UÇK-s Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi e Recep Selimi. Ky dëshmitar ka thënë se është antar i Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe i cili ka folur për daljen publike të UÇK-s dhe paraqitjen e Muj Krasniqit, Daud Haradinajt e Recep Selimit. Pasi në pjesë seancës është zhvilluar private, dëshmitari ka vazhduar të përgjigjet në pyetjet e prokurorit rreth UÇK-s. Në Republikën e Kosovës ka ekzistuar edhe më herët Ministria e Mbrojtjes prej vitit 1991. Ushtria Shtrimtare e Kosovës si formacion ka dalë pak më vonë. Në vitin 1998 dhe prej fillimit kam qenë pjesëtar i saj. U folke për UÇK-n, për veprimet, mirë po pas vrasjes së komandantit legjendar Adem Jashari, atër publikisht doli UÇK dhe njerëz duke qenë në të. Ju bashkangjitën dhe luftuan me të. A i ka thënë se ka vazhduar të jetë antari i LDK-s edhe pas kyqës e tij në UÇK. Ky dëshmitar është përgjigjur në pyetjet e prokurorit se raportet në mes të UÇK-s dhe LDK-s nuk kanë qenë shumë të mira dhe sipas tij ka pasur presion që kjo fundi të pushonte aktivitetin e saj në Malishev. Derisa është përgjigjur në pyetjet e prokurorit, dëshmitari ka thënë se fjalimi i Recep Selimit atë ditë u dedikoi edhe njerëzve të LDK-s. U kuptua nga se fjala ishte te Lidha Demokratike e Kosovës, se liria nuk vjen vetëm me fjale me mjete paqësore, për duhet të bëhet edhe lufta. U dike kush është në Prishtinë e kush punon në mënyrë paqësore. Dëshmitari është pyetur nga prokurori edhe për funksionin e LDK-s gjatë luftës së fundit. Qëllimi kryesor i Lidhës Demokratike ka qenë e ka kundërshtuar sistemin e ish Jugosllavisë të Serbisë. Ka filluar të punojë për ecimin e shtetit të pavarur të Kosovës deri në çlirimin e plotë. Ka punuar dhe vepruar për pavarësinë e Kosovës dhe lirinë e saj, të udhëhequr nga presidenti Ibrahim Rugova dhe institucionet e saj të asaj kohe. Dëshmia dëshmitarit të dytë pritet të zgjasë rreth 5 ditë, deri 3 ditë ka zgjatur dëshmia dëshmitare së parë dhe gjithë seanca në këtë rast ka qenë mbyllur për publikun. Gjykimi ndaj ishkrerëve të UÇK-s ka filluar me 3 prill me deklaratat hyrëse të palëve, ku Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi e Recep Selimi janë deklaruar të pafajshëm para trupit gjykues. Ata ndodhen në qendrën e paraburgimit në Hag prej nëntorit të vitit 2020, ndaj tyre rëndojnë akuza për krime të pretenduara të luftës.